Në zbatim të planit operacional me qëllim parandalimin dhe goditjen e vëmendarisë kriminale të kultivimit të bimve narkotike, shërbimet e komisariatit të policisë Lezhë kanë organizuar dhe finalizuar fazën e 31 të mega operacionit policor antikanabis në nivel qarku, të koduar Imazhi. Gjatë kësaj faze, si rezultati kontroleve nga toka dhe me dron, në fshatin Gjadër njësi administrative Dajq, shërbimet e policisë gjetën të kultivuara 338 bim të dyshuara narkotike kanabis sativa, të cilat pas kryes së veprimeve procedurale u asgjësuan nëpërmjet djegjes. Në vijim të veprimeve të thelluara hetimore, u bë mundur identifikimi dhe ndalimi i autorit të dyshuar të kultivimit të këtyre bimve narkotike, shtetasit me iniciale të RV 42 vjeç, banues në fshatin Kukel Shkodër. Vijon puna hetimore për identifikimin dhe kapjen e shtetasve të tjerë të përfshirë në këtë vëmendëri kriminale. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Lezhë për veprime të mëtejshme.